njëta qen... i njëti parim, si për Arben Vitin, si për Rifat Latifin vlen. Po. Edhe nëse po flasim për formula, ka shumë interpretime qysh logaritën, me çfarë formula logaritën sondazhet e opinionit në Kosovë, diku nërmjet 37-21% ju nxjerrin matjet e ndryshme. Pyetja është, a ju besoni? Sondazhi është relevant në vitin zgjedhor, edhe atë brenda vitit zgjedhor në 6 muajt e fundit. Që i bie që këtë i kanë qitë njerëz në rrugë me bo anketa? Unë mendoj që plumbat po përdoren shumë herët edhe pa nevoj. Edhe ma ne kur hargjot municioni himën të lashën. Dikush. E kom qartë. Unë jam shumë konfort me situatën. Edhe mendoj që në kalume kemi po që pritjet që kemi pas, gjithmonë edhe janë realizu. Që që një më shumë se konfort. Që i bije që rënja dhe numrat që dalin së janë temë heqë për ju, nuk ju shqetsojnë? Neve në shqetsën në rrasë se kemi më zbatim të programit. Okej. Po. Edhe me këtë në matë neve votuusi, e programit zbatuat jo në vitin e parë, po në 4 vitet e mandatit qeveresës. Që i bje që po ashtu jeni cikur që e përfundoni mandatin? Parin e dytin e. Edhe dytin e. Edhe... Po mirë atër, nëse me të parin edhe dytin jeni cikur që e përfundoni, një pjesë për këtën e temave... Ta shopozita për në thotë praktikant. Po? Ta shë praktikantin, njëre krynë mandatin e praktikantit, pas të e merë kontratën. Po, vish nëse e pranone që jeni në praktikin i ka e përforconi ide në opozitës? Jo, bashkë të këndërten. Se në qëse si praktikon të arrim rritje 10.7%, ma mirë se ata që kanë bo me 20 vjetë eksperiencë, është ndryshim krejtësisht i mentalitetit. Një për mandatin e dytë, po hezitoj me full tash, për mandatin e porë, e di që një pjesë e këtyne temave do të në abortën, kurse për prezencë, për kohë edhe për ato që deklaru, sot ju falendroj shumë. Falendrit ju vëtë për tesën. Shkohës të ndërua në një intervjit me zëvendës kryministrin e Kosovës, Besnik Bislimi, kaluam në për 2-3 zhvillime të këtyre ditve, dy prej cileve janë super ditore, vizita e Miroslav Lajçaku të qëndrimi ti në Kosovë dhe mbledhja në Bruxelles, që teme kishtë e liberalizimin e vizave, kuptohet pashmangë shumë folim për krizën, për situatën me energji, mundësine vazhdimi dialogut dhe dyja fatet e rëndësishme që janë brenda dialogut dhe brenda tetorit, që kanë të bëjnë me energjin dhe targat tema cilat do të vazhdojmë ti për cilim, këtu do të ashtë lajmërë emisionin për sonde, të ashtë du t'jeni ashtë kontekstit.